dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës. Kremtimi i ngjarjeve të tillë madhështore si ngjarja e 100 vjetorit të ngritjes së flamurit kombëtar në herë të parë në Deçiq, në Malçi të Madhe, 101 vjet më parë, është një ngjarje mjaft e rëndësishme historike për kombin shqiptar. Është një ngjarje mjaft e rëndësishme historike edhe në kuadër të 100 vjetorit të ngritjes së flamurit kombëtar në Vlorë, pasi kjo shënoi atë ngjarje që vërtetoi de facto pavarësinë e Shqipërisë e që më vonë u vërtetua de jure pikërisht nga plagu i maleve Ismail Qemali. Roli i dëshmorëve, të cilët dhan jetën e tyre për liri kundër pushtuesit osman, të atyre që ngritën për herë të parë flamurin kombëtar pas 500 vjetësh robërie, është mjaft domethënës. Ishte kjo atmosfera e krijuar këtu në kishën e Shënpalit në kuadër të kësaj feste të madhe. Ishin këtu të pranishëm bashkëdhetar nga të gjitha trojet, por përgjithsisht nga Malësia, të cilët frekuentojnë këtë qendër të madhe fetare dhe patriotike kishën e Shënpalit, por dhe mjaft bashkëdhetar nga Shqipëria, Kosova dhe rajonet e tjera shqiptare. Por të kremtuar këtë ngjarje të madhe e cila parapriu pikërisht, sikur se tham, ngjarjen e ngritjes së flamurit në Vlorë. Organizimin e të gjithë veprimtarisë drejtoi zoti Luk Junçaj. Hymni amerikanu këndua nga Adriana Ivezaj e ai kombëtar shqiptar nga Rock Gjelaj. Mëtej përshëndeti dhe bëri me bekimin e darkës Don Fran Kolaj, i cili theksoi rëndësinë e kësaj date të historike për kombin shqiptar, theksoi dhe rëndësinë që kjo shënon e fillimin e festimeve të 100 vjetorit pavarësisë dhe uroi që gjithë shqiptarët të festojnë së bashku këtë 100 vjetor. Mjaft interesante ishin edhe interpretimet e grupit të fëmijëve, të këngëve dhe vallëve dhe të instrumentistëve të vegjël me çifte lidhje me instrumente të tjera. Të nderuar bashkëdhetar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në festën e 101 vjetorit të kryengritjes së famshme të Malësisë së Madhe të vitit 1911. Ju lutem që të ngriteni në kamp dhe të ndjekim ceremoninë hyrëse me flamurit e Shqipërisë dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Hymnin e Shtetit të Bashkuara të Amerikës do të këndoj Adrian Ivezaj, kurse hymnin shqiptar Rock Gjelaj. Oh, say can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight, o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming. Sure.
është burë, nuk frigohet, por vdes, po vdesi një dëshmon. Kush është burë, nuk frigohet, por vdes, po vdesi një dëshmon. Në një moment heshtje, t'i kujtojmë ata që ja falen gjakun, ja falen atjet të vetme që patën kombit e nanës Shqipni. Pra, një moment heshtje. Lavdi e paharrueshme qoftë vepra dhe kontributi i tyre. Tani të nderuar, ftoj favoritarin e kishës së Shënpalit, të dashur bashkëdhetar, mirë se jemi bashkuar në 101 vjetorin të Kryengrinjës së Malësisë mbi Shkodrës, ku 7 malet e Malësisë u bashkuan në Kryengrinjë për të vetmin qëllim, për të kundërshtuar dhe për t'i thënë mbretërisë turko-otomane mjaft më në nësundimin tënd dhe përgatitja e ngritjes të ndërgjegjes kombëtare për të përgatitur dhe për të shpallur që nuk do të vonon me 28 nëntor shpallet vitin si pason pas kërëngritjes e Malësisë, 1912, edhe shpallja e pavarësisë së Shqipërisë, që si vjetë e festojmë 100 vjetorin e saj. Sot, nuk janë mete tjeret që na sulmojnë e na pengojnë, por jemi ne, them disa prinesh, të cilët edhe personalitetet e mëdha historike e kombëtare i vënë në dyshim duke u nisur nga heroi kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbej, Elumja Nena Trese dhe atë Gjergj Fishta. Kjo mund të konsiderohet si një vetvrasje historike, shpirtërore e kulturore, si përdhosje e historisë dhe rrezikim i së tashmes dhe i së ardhmes. Ringjallja e kombit hap, varret e zemrave e dhuron entuziazmin e bashkimit dhe të prosperitetit të popullit shqiptar. Prandaj, si kur do herë, të jemi të bashkuar, që bashkimi të jetë burim gëzimi, thjeltësi, i fitores dhe i siguris për të tashmen dhe për të ardhmen e lumtur të poplit tonë shqiptar. Të dashur bashkëdhetar, të dashur malësor, uroj që nëse bashku për të zbuluar, ose të them rizbuluar, të vërtetën që e shëndron jetën tonë, jetën e malësorit, na çliron nga frika, na jep shpresë të sigurt, na dhuron atë që e mbush jetën plot kuptim, dashurinë për atë dhem tonë të dashur. Kombi nuk ka vdekur përfundimisht, por duhet ta vazhdojmë veprën e heronjve vetar, veprën e nisur nga Dexhëluli me Malësor, për një mënyrë të re mes nesh, për një realitet të ri të komunikimit dhe të ndërtimit të shoqërisë tonë shqiptare. Pa frikë, po me atë dashuri të ndërtojmë ekzistencën tonë, që nesërmja të jetë e shëndritur. Ftoj të gjithë bashkëkombësit në Michigan, të bëjmë përgatitjen dhe bashkërendimin e aktiviteteve për festimin e 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Të punojmë bashkarisht për shënimin dhe të ky shënim të jetë madhështor. Mos kemi frikë të bashkojmë forcat tona kombëtare, a dhe dashurinë që kjo fest të shënohet si datë e rëndësishme e historisë sonë. 100 vjetori është pak
për një popull që ka histori 3.000-2.000 vjeçare, por shumë për të ardhmen me ndërtue që si popull të kyqemi bashkësinë evropiane, uroj gjithë malësorve festen, gjithë shqiptarve festen e kryngriqës, e një herit nga tash filloj të uroj juve të edhe 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Tani me lejonin ju prezentoj tavolinën e nderit, së pari musafirin ton nga Malësia, zotin Anton Gjurgjuraj, një do të përpik e lukën. Pastaj, kemi Don Frani, pra pritin e kishë sonë. Poshtu kemi një meshtarë nga Evropa, zotin Gabriel Grabanica, meshtarë në Bratic, afër Ulcinit, supervisor of Shelby Township. Pastaj, kryetarin e shoqatës e intelektualve, këtu në Michigan, Noah Ivanaj. Herë vion kryetari i shoqatës Malësia e Madhe, Gjergj Iveza. Ish ushtari i QQ-s, zoti Agron Mirdita. Sonde kemi rastin të merrni edhe një libër që ka të bëjë me veprën e tij në Kosovë. Pastaj ish i burgosur i politik, Kolton Dedvukaj. Dhe kryetari i shoqatës Kastrati, Nikol Venshti. Në bashkon sonte një ngjarje e madhe historike, që themelet i kishte aty ku i kemi edhe ne, shumica e neve, pra në Malësinë e Madhe të mbi Shkodrës. Për këtë ngjarje, ma gjerë dhe t'ju flasë folsi i rastit sonte, i cili eshte zoti Anton Lulgjuraj. E ndëruara shoqata Malësia e Madhe, të ndëruar bashkatletarë, vlezër dhe motra, zonja dhe zotrinë. Sot është udhëtimi im i parë drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në një vizitë të shkurtër për të qenë bashkë me ju, për të kremtuar një ditë të madhe të kombit shqiptar, një ditë të veçantë, një ditë të lavdishme, një ditë historike, një ditë që la nam e zëmë, brenda dhe jashta kufive, e që është kryengritja Malësisë Madhe mbi Shkodrës. Sot kam një kënaqësi të veçantë se gjendem mesin tuaj dhe të ndaj me ju emocionet për përkujtimin e 101 vjetorit të kryengritjes Malësisë. Disa ditë përpara se të udhëtoja drejt Shteteve të Bashkuara, takova një plak të menqur të Malësisë i cili më tha: Anton, unë mbaj mend Malësinë të varfër dhe të okupuar, por asnjëherë më keq se sot. Me këtë dua t'ju bëj thirrje se të bashkohemi, të harrojmë dasitë dhe përçarjet, të bashkunojmë me njëri tjetrin në mënyrë se të realizojmë qëllimet dhe planet tona. Me shpresë se nuk u kam lëvë, duke ju falendëruar për durimin, dëshiroj se në fund t'ju tregoj një rast konkret. Presidenti tibetian Dalai Lama pati zhvilluar një intervistë në net televizor në Kinë, dhe ndër të tjera gazetari e pyeti: çfarë të çudit mes shumtit rreth njerëzimit? Dhe përgjigja e tij ishte: njerëzit. Sepse tha, humbasin shëndetin për me ba pasunin, dhe ma vonë e humbasin këtë pasunin për me pas një shëndet të mirë. Presin me pa durim të ardhmen dhe harrojnë se janë duke jetuar të tashmen. Dhe në këtë mënyrë nuk arrin të jetojnë as jarën e as tjetërën. Sepse jetojnë sikur nuk do të desin kurë, dhe desin si kur mos kishin jetua asiherë.
Me këtë mesazh duhet ju them se të mendojmë për të ardhmen e vendit tonë dhe gjeneratave të malësisë. Zoti u bekoft ju dhe gjithë popullin shqiptar kudo se gjendet. Urime këtë ditë të shenjtë dhe urime edhe i cin vjetorin e pavarësisë Shqipërisë, me dëshirë që aspirata jonë kombëtare e legjitime të realizohet sa më shpejt. Faleminderit. Disa persona që janë bashkangjit të tavolinës së nderit, aty shof ish famullitarin e kishës së Shën Palit, zotin Don Anton Kshira, po ashtu famullitari kishës Zoja Pajtore, Don Dono Gjirgji, and then we have another addition to the main table, Richard Nery, Mayor of Sterling Heights, please give him a hand.